Avokat ministri i jashtëm i Shqipërisë ishte në Greqi. Si e cilësoni këtë vizitë? Nuk di kur vajti, çfarë u bisedua dhe kur erdhi. S'kam informacion, sepse unë kanale televizive nuk i shikoj. Në portal, pash diçka që më troqe vëmendjen tek pamfleti, i cili pas ka biseduar me atë Gjera Petritin dhe pas ka folu greqisht. Ofendim më të madh, fyeri më të madhe që më bëhet mua dhe gjuhës shqipe nuk besoj se do ketë. Të tërë politikanët tanë, të pa fytyrë, të pa skrupull, të pa cip, të pa karakter, të pa moral, të pa gjak në faqe, vënë në Greqi dhe i nënshtrojnë dëshirave dhe egove të politikanëve grek. Unë nuk i kuptoj këta politikanët tanë, çfarë janë? Kë përfaqësonte ministri jonë i jashtëm në Greqi? Përfaqësonte në një komunë të Greqisë, në një ishull, apo përfaqësonte shtetin shqiptar? Prandaj thash janë të pa cip, të pa moral, të pa edukat, të pa karakter, të pa sedër kombëtare, i kanë të tëra të zezat mbi vete. Dhe pak janë këto që u them, se më shumë nuk mund të them për arsye etike. Avokat, ministri i jashtëm grek kishte thënë që Igli Hasani ka origjinë greke. A mos është në një shashk apo në një nga që foli greqisht? Kishte thënë ministri i jashtëm grek apo kishte pranuar Igli Hasani? Kishte thënë ministri i jashtëm grek. Po Igli Hasani çfarë tha? Igli Hasani çfarë tha? Nuk ishte aty kur e foli, ai kishte thënë në një ndër mediat greke. Në moment, Igli Hasani nëse nuk ka mëm greke, himariote, sikurse kishte ai, që e quajnë himarën greke, pra Igli Hasani atje ka vajtur të thot atyre të konfirmoj dëshirën e tyre dhe të Sali Berishës dhe të Edi Ramës që himara është minoritet grek. Kjo është radhëtia që ka bërë ministri i jashtëm. Kjo është radhëtia që ka bërë zoti ministri i jashtëm. Turp të kesh. Turp të kesh, po të them prapë, që shkoj dhe flet greqisht në Greqi. Ke një gjuhë, nëse di, nëse nuk je Elifi Matrak, po je ministri i jashtëm që unë nuk e di nga të gjetën ty të bën ministri i jashtëm, se u shuan diplomatët e karrierës për t'i bërë ministri i jashtëm, po vajtë një gjetën ty, megjithatë mirë bën që të gjetën se i din ata vlerat e tua, që për mua s'ke. Problemi është çdo që vetë flet greqisht atë pse na fyen. Kë përfaqëson ti zotëri? Ç'bëhet kështu më zoti gazetar, ç'bëhet kështu më sjore na ulin kaq poshtë neve këta. Borxhu kemi? Avokat, pse nuk ka ende një marrëveshje lidhur me detin mes Shqipërisë dhe Se nuk do Greqia dhe nuk duan shqiptarë, nuk do Edi Rama, u ka shitur Edi Rama me Sali Berisha nore. Ore, grekët e konsiderojnë pjesë të tyre atë territor. Ne s'kemi as ushtri, as armatim, as anje lufte, as nëndece, as avion, me çfarë do ta mbrojmë? Nga të dhënat që ka mund, burimet e mia, më shtërën që atje kanë vajtur kanë bërë kërkime në det, grekët, në zonën tonë. Janë futur në zonën tonë? Po, dhe kanë bërë kërkime, dhe s'u thot njëri gjë. Sepse me atë marrëveshje që u dha Sali Berisha atyre në 2009, bashkë me Lulushin, që firmosën marrëveshjen me Dora Bakojanin, kufiri atyre vjen deri 3 milje përpara në himar. Kështu që ata e konsiderojnë të kryerat marrëveshje zotëri, na kanë shitur. Kam nderin të them qytetarëve shqiptarë dhe juve, kanalit tuaj dhe shikuesve tuaj, që unë atë marrëveshje e kam denoncuar në 2009 me shkrimin deri ku do vi kufiri me Shqipërinë, me Greqinë, zoti kryeministri. Jam drejtuar Sali Berishës. Dhe kam vërtetuar, katërcipërisht, ka folur i pari, që ato zonë grekët e duan se ka naftë në shelf mindetar. Avokat, si shpjegohet që edhe pse
ende ligji me Greqinë është në fuqi, edhe pse kemi pasur shumë deklarata nga ana greke lidhur me Shqipërinë, pra deklarata të tipit të pushtues, po themi, që Imar është e jona, Sarand është e jona, edhe ne prapë vazhdojmë edhe mbajmë një raport si pule lagur. Po ne kështu jemi se ne nuk kemi politikanat detar. Ne kemi politikanë të vendosur nga Soros. Ne kemi politikanë të vendosur nga Londra. Nga Londra, e cila e ndau, e coptoi Shqipërinë dhe i dha gjysmën e territorit të Shqipërisë komplet çamërin, dhe këta i nënshtrojnë atij diktati, marrin urdhrat nga Londra, zotëri. Marrin urdhrat nga Sorosi, marrin urdhra nga masonët dhe nga iluminatit, të cilët janë armiqtë e betuar të kombit tonë. Prandaj këta rrinë si pula para atyre. Prandaj këta nuk thonë asnjë gjysmë fjale. Këta janë yes men. Mjafton të jenë në pushtet dhe yes men. Domethënë, tradhtar më të pështirë, po përdor fjalën të pështirë, se këta që janë në politikën shqiptare sot, ne nuk kemi parë ndonjëherë. Këta si kam dëgjuar asnjëherë të flasin për Ismail Qemalin, asnjë politikan shqiptar. Asnjë person që merret me politikën dhe me çështjet shqiptare. Asnjëherë s'kan folur për Ismail Qemalin. Pse? Sepse nuk do Greku, sepse nuk do Sorosi, sepse nuk do Iluminati, sepse nuk duan masonët, sepse nuk duan armiqtë e betuar të kombit tonë. Por për inat të atyre Shqipëria do bëhet. Avokat, ministri joni i mbrojtjes ka deklaruar në një nga media televizive që së shpejti Shqipëria do blej 2 avion për emergjenca dhe për si avion luftarak. Nga kush? Nga kush? Ku do i blej? Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lajm i gëzuar është për mua. A mjaftojnë 2 avion? Jo, nuk mjaftojnë 2. Ne na duhen minimumi 60-70 avion. Kemi pasur 130. Por ne kemi nevojë imediate hapjen e shkollës aviacionit në Vlorë. Gjë të cilën e mësova që ka vendosur këto ditë për të filluar shkolla e aviacionit dhe shkolla e marinës. Pra, të përgatiten kuadrët dhe oficerët dhe ushtarët tanë për këto lloj armësh. Se sa do bëhet, nuk e di. Di që është nevojë imediate që ne të kemi avionët tanë. Pse shkojmë larg? Kanë çuar për skrap MiG-21 që është në punë në disa shtete të botës. MiG-19 dhe 17. Këto 3 tipe avionësh janë në punë, zotëri. Qeveritë tona tradhtare, kuislinge, të pa fytyrë, të pa sedër, të pa cik, të pa gjak, i kthyen në skrap. Këto unë se duroj dot, po s'kam të bëj, jam një. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ishte në disa takime me Partitë Popullore Europiane, ku ka deklaruar që Shqipëria është një narkoshtet dhe duhet që ata të vinë për të mbledh fakte lidhur me zgjedhjen. Po të vinë ata edhe jep dakord me zotin Sali Berisha, tu thot atyre pse e lejoi Lazaratin që ishte perandoria e kanabisit në Shqipëri, në drejtimin e atij. Ta filloj që aty, dhe plotësisht dakord jam, narkoshtet është, po e kanë bërë bashkë, janë të tërë bashkë. Nuk kaloi dot në Lazarator zotëri në vitet 2003, 2004, 2005, 2006, 2008, nuk e që e pa mundur. Që e pa mundur të kundërmonte erë Hashashi. Punonin autobotët natë e ditë, që merrnin ujë dhe i çonin për parcelat e Hashashit Lazarat, shteti e dinte, policia e dinte, drejtoria e policisë e dinte, të gjithë e dinin, nuk fliste njëri, u kujtua tani Sali Berisha të luftoj Hashashin, ja more. Shpejt u kujtove mor burr, me këtë talleshti. Po tallu me ata që të vinë mbrapa me të ta shehet me shokë dhe me nokët me shokë, jo me mua, neve s'na gëjen doti. Dhe ata të partive popullore evropiane, ata LGBT-qët që janë një lloj si ti dhe ata, natyrisht do të presin, do të përcjellin, po ti vete edhe merr vete me shosh në ujë, themi na ande nga anët tona. Kohët e fundit ka pasur disa aksione të SPAK-ut ndaj krimit të organizuar. Dhe
s'ka pasur ende një aksion ndaj politikanëve të korruptuar. Me sa Si shoh, shpjegohet? me sa shoh as do ketë. Me sa shikoj as do ketë. Deri tani kemi thënë do arrestohen, do bëhen arrestime, asnjë gjë s'është bërë deri tani. Dhe kjo tregon që SPAK-u nuk u komandoka nga ata që e krijuan nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po u komandoa ka nga Edi Rama. Kush qëndron pas Edi Ramës që kundërshtonte SPAK-un dhe politikën amerikane në Shqipëri lidhe me veprimtarinë e SPAK-ut, këtë se gjej dot. Nuk kam idenë. Shqiptarët e shikojnë që diçka nuk po ecën. Fare. Ka ndaluar lufta kundër të korrupsionit në Shqipëri. Është në stop. Pse se di? Dhe të na e thonë. Nuk jam marrur me SPAK-un. Me SPAK-un u mor ambasada amerikane, u morën Shtetet e Bashkuara të Amerikës, vajtën oficerët e BKH-s të SPAK-ut në Amerikë. Përfundimisht, me që vajta te Manoli, tha si folas më foli. Deri tani s'kanë bërë asnjë gjë. Po lakohet emri i zëvendës kryeministres, si kundër tha dhe çfarë pas një intervistë Arben Ahmetit, që thoshte grabicja më e madhe që na ka Ismaili deri më sot e pronës Shqipëri është Belinda Balluku. Ku je o SPAK? Çfarë duhet më SPAK-ut që të arrestoj Belinda Ballukun? Pra, komando ka Edi Rama me bekimin dhe me uratën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kaq di unë. Fatmirësisht akoma nuk kanë njohur zgjedhje dhe nuk kanë pranuar që të urojnë Edi Ramën për këtë kasaphan që bëri në zgjedhje bashkë me Sali Berishën, se e bën dy bashkë. Nëse Amerikanët do pranojnë si të ligjshëm me këto zgjedhje, atëherë unë për vetë time nuk dua të dëgjoj më për Amerikën. E kam dëgjuar zënë e Amerikës për parë në tetor të vitit 1959 që vajta në klasë 5 në Tepelen. Se në Golëm nuk kishim drita. Nuk e njihja as radion atje, pas radion për herë të parë, në moshë 10 vjeç. Dhe po them, që atëherë deri në 90-ën zëri i Amerikës e kam dëgjuar në mënyrë të përhershme dhe kishim një dritare ndaj e cila shikonin botën me sy nëpërmjet asaj radioje. Tani shikoj që Amerika po bën një politikë që dreqës e merr vesh, jo njeriu. Ndaj pres që Amerika të denoncoj kasapanën që është bërë në zgjedhjet në Shqipëri. Nuk mendoj kurrë në kurrës nuk mendoj se do t'i njohi, kurrë në kurrës nuk mendoj. Po 1 për miliard, po i njohu këto zgjedhje, atëherë iku dhe shpresa e fundit jona, që kemi dënuar për të mbetur, për të zhdukur. Dhe këta politikanë, këta bastard, këta politikanë që nuk njohin, nuk din kush janë baballarët e tyre, nuk din kë kanë baballar, se shumica e tyre janë me probleme atësie biologjike, dhe të na thonë, pastaj ç'do bëhet me këtë vend. Sa do vinë këtu se sot udhëtova me një taksigji dhe më thot më nxori atë kartën e identitetit shqiptare, thot një Bangladeshas Sterzi. Nuk e di se si mund të ndodhë kjo me kartë identiteti shqiptare nga Bangladeshi të marrë një Bangladeshas të marrë kartë identiteti shqiptare. Nuk e di këtë gjë. Nuk mund ta imagjinoj. Këto ndodhin vetëm këtu. Pra, po zbatohet në heshtje, pa zhurmë, pa bujë, tjetërsimi i popullsisë në Shqipëri. Bëhet veprimi anti-shqiptar, marrë miqësor që mund t'i bëjë shqiptarëve. Pa le se shtemi neve këtu nuk do ketë më të huaje, nuk do jemi vetëm ne njëri tjetër, kjo është propagandë. Deri tani po punohet në drejtimin e kundërt. Avokat, në media shpeshherë është folur që është krijuar qeveria teknike dhe pritet shkoj marr bekimin te Se di çfarë pret, të mora vesh. Nuk e di çfarë pret që të marrë pushtetin. Çfarë pret? Ta them unë çfarë pret. Nuk lejon Edi Rama të lëviz një qime këtu.
këtu që ka ai zot vendi, e komandon ai këtë vend. Të tërë të tjerët janë i bien longarit, se gjë në dorë nuk kanë. Ose nëse kanë ta bëjnë. Qeveri teknike, zotëri, po thamë do kryojë qeveri teknike, qeveria teknike u ngrit, u prezentuan në popull, doli në media, i bëri tërë tani, që shkjo qeveri teknike, na doli dhe fjallet qeveri teknike në hije. Në hije është qeveria, janë qeverit që janë në mërgim, jo ato që janë në terenin, teritorin shqiptar. Pra nuk që nga që kryuar, që nga bërë që nga bërë një show. Një show, na more se ne kemi bërë qeveri teknike. Nxjerrë qeveri teknike. Bëj atë që bëre me votimin 140 për 140 në 21 korrik të 2016-ës. Ashtu si që thire atëhere në ambasadë, zonja ambasadore e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ashtu si që thirën pararësit e tu në ambasadë dhe votuan 140 deputet me dëshirë për reformën zgjedhore, ashtu thiri prap BPA të dëshirë të votojnë, të nxjerrin qeverin teknike, të përgatitet vendi për zgjedhje të reja. Por kjo gjë duhet bërë mbasi të mos njihen këto zgjedhje. Ndërsa ambasada amerikane tha, ju përgëzojmë për zgjedhjet që bët, përgëzojmë popullin shqiptar. Po mirë, me këtë maj marrëdhënien pas këtyre zgjedhjeve ambasada amerikane, me popullin shqiptar, apo me ata që janë në pushtet të Shqipërisë. Se u këtë s'po e kuptoj, këtë lloj logjike, as mish as peshk, me këtë tallen me ata që s'marrë vesh, po e me mua. Zotri, ti o njeh zgjedhjet dhe e pranon këtë kryeministër Hajdut, që u paraqit me zgjedhjet të fituara dhe me vota me të tëra që gjasme i mori, ose nuk e pranon, tani zgjidh e merr, kë pranon zgjedhjet apo qeverinë. Se praktikisht e ka punë pranuar të dyja, po ka zënë vetëm në gojë vetëm popullin shqiptar. Jo, zotri, jo. Punëtorët, bujqit, fermerët, pastrusat, nuk janë ata që të paraqiten me të cilin do vish të bësh bisedime shtetërore, diplomatike. Ka një ministër të jashtëm Shqipëria. Ati do t'i drejtohesh. Ai ministri i jashtëm është i kësaj qeverie që vodhi zgjedhjet. I këtij Edi Rama. Pra, pse na gënjen? Unë i drejtojmë zonjës Nancy, ambasadores aktuale të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Zonjë, mbani qëndrim lidhur me zgjedhjet, mbani qëndrim të prerë lidhur me politikanët shqiptarë dhe me politikën shqiptare. Mos na sorollasni më siç na keni sorollatur 80 vjet. Shpresojmë që t'i vini gjëra të përmende. Kryeministri Edi Rama doli sot në një njoftim duke thënë që disa asete qeveritare të asaj kohe do të jepen për zhvillim. Pra do të zhvillohen dhe nuk do ngelen më siç janë që janë të paprekura. Bëhet fjalë edhe për një vilë në të Enver Hoxhës në Vlorë. Do t'i marrën vetë të tëra, mire ka thënë ashtu do bëjnë ata. Prandaj thot ashtu ai, se ç'bëjnë tani metoda më shkëlqyer që kanë gjetur këta për të justifikuar. Pronarëve të ligjit mu thonë ish pronar, atë ishin se nga i gjetën e din ata. Dhe ç'bëjnë pronave të qytetarëve shqiptar u kanë vënë emërtimin në hipotekë, kanë bërë shtetërore. Dhe kur e bën shtetërore, në bazë të PPP-ve të Edi Ramës, ja japin kujt duan dhe do i marrin vetë. Ashtu sikur se kanë bërë me të ashtu quajturit pronat familjes Goleka, që vetëm gur kishte vuno familja Goleka, jo prona. Këta i bën të tëra shtetërore dhe i marrin tani jetësojnë. Janë hajdut, or zotri, komunisti ishtë hajdut. Komunisti është llumi i shoqërisë njerëzore. Janë hajdutët dhe kriminalët dhe dembelët, ata bëhen komunistë. Se ai që është i pasur s'ka nevojë të jetë komunist. Ai zhvillon pronën e tij, pasurinë e tij dhe jemi në rregull. Avokat, çfarë ndodh nëse Edi Rama në shtator krijon qeverinë dhe betohet dhe merr pushtetin? Do t'i bëj ato, do t'i bëj ai. S'ka nga çfarë prisit ndodh. Nuk po kuptoj.
Nëse pritej diçka për të ndodhur, ishte në datën 12, datën 13 të muajit maj. Askush nuk lëvizi. Erdhe dhe LGBTQ të Evropës, u bëri dhe një drek të mirë, edhe një dark, i takoi dhe i prezentoi dhe me vajza me djem të ri, qa prisdi të ndodhë. Se seriozisht është një pyetje që e bëjnë shumë njerëz. Por qa prisdi të ndodhë? Asgjë më vëlla. Po punon qeveria në mënyrë më të shkëlqyer për të tjetërsuar dhe për të vjedhur pronat e qytetarëve shqiptar. Pa i hyrë gjim në këmbë, pa i dalë kushti thot stop, se s'ka kushti thot stop. Avokat, shumë faleminderit për intervistë. Edhe unë ju faleminderit juve për ftesën.